Mitrush Kuteli pati thënë, në luftë për liri bien disa trima, por fiton një popull, ndërsa në robri vuan një popull e fiton një tirani. Fal sakrificës e këtyre bive të kombit, është zgjuar edhe vedia kombëtare, ju shtuan historisë më tre emrat e skalitur me medalje të arta të dheut. Liria u skuq me gjakun e tyre, por shumë çka ndryshoi dhe emrat e tyre u bën legjend përjetësie. Në Luginë u mblodhën të rinj, anë kënd vendit në mbrojtje të atë dheut. Më 17 janar para 10 vitesh, për t'i kujtuar brezat e ri, biografi dhe trimrit e tyre që i treguan gjatë luftës së lavdishme në nëmbrellën e UÇPMB-ës, është themeluar organizata veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare për Preshe Bujanoce Medveç. OVL UÇPMB-ës gjatë 10 viteve ishte me plot sfida, bastisje arrestime të drejtuesve të shoqatës. Kemi pasën gjyqje, kemi pasën pengesa, deri sa dhe në fund, ju thëmë drejten edhe u arrestova në bazë dhe primëve të organizatës, shoqatës, dalën nga luftë. Dhe pasaj, pas arrestimit dhe dënimit, unë isha në burg, këtu në vetë ajo me njerëz të cilët të ndunë të vazhdojnë punën e saj, edhe aty ka pas shakon dëgjue, ka pas probleme, edhe jënë bo shumë ndrime të thetsisë kësojnë organizatë. Qëllimi i kësaj organizate, sipas drejtuesve, është integrimi i luftarëve të UÇPMB-s. Ata një herit kërkojnë integrimin e tyre në shoqërinë ku jetojnë. Nga vetë fakti që ne nuk jemi të integruar ashtu. Atëherë këtu nuk mbetet çka të bisedohet në lidhje me gjendjen apo statutin e vlerave të luftës. Ne që me kohë kemi themelu organizatën e veteranëve të luftës, sepse e ka kërku nevojë, se këtu në këtë vend ka fillu një luftë, është zhvillu një luftë, ka përfundu një luftë, ka rëndëshmorë, kemi invalidë, kemi veteranë, edhe pa tjetër që është dashtë që të formohet një, të themelohet një institucion i cili do t'i mbroje interesat dhe kërkesat e vlerave të luftës. Apo shoqata dalë nga luftë, ka pas për qëllim integrimin e ishushtarve të UÇPMB-s. Edhe kjo shumë pak ka ndohë, shumë pak janë integru, një numëri madhë është largu nga vendi, kështu që nuk mujmë të lavdromi se ka pas rezultatën këtë drejtë. Ju në këtë seri shoqatës takojnë i gati se gjithë ditë me bashkëluftarë, me bashkëvepimtarë, qëfar është iksynimi i gjithë tyre, cili do tjetë mesaj drejtuar institucioneve, qytetarëve të komunës Preshevës? Fiksinimi, kërkesa, nevoja, kemi të shumëta, po nga institucionet e pushtetit lokal kërkojmë një pushtetje plot për integrimin, për punësimin e ishushtarëve të UÇPMB-s. Me rastin e 10 vjetorit themelimi i shoqatës së veteranëve të luftës së UÇPMB-s, drejtuan mesazhe tek institucionet komunale që t'jenë më të përkushtuara në trajtimin e ish luftarëve të ushtrisë lirimtare për Preshe, Bujanoz dhe Medveç.